Çdo mëngjes që të vej në shkollë, duhet i flas 10 herë që të zgjohet. Sot që është e shtunë, u zgjua që në orën 7, edhe donte petulla, që në pikë të mëngjesit. Ja, edhe unë koka kazan. O, po zot. Miell, sodë, vezë, hajtë të mbajmë mbajmë se duan petulla, kemi pikë të sabahut. Pak vaj, më duket se duan. Cheese. Edhe në fund do t'i punoj me kosh. Edhe pas e kemi punuar brumin të gjithë, do t'i hedhim djathin. Shumë do t'jetë. Haj, s'ka që tani. Tani do t'i bëjmë topa topa që t'i hapim. Petullat e famshme që na do djali që në pikë të sabahut. Petulla janë gati edhe do t'i skuqim. Tani do t'i vendosim që të na skuqen në vaj të nxehtë. Do t'i kthejmë nga ana tjetër që të më na digjen nga një anë. Pas janë bërë kështu bukuro bukuro, të kuqa i do t'i heqim. Petullat janë gati siç mund të shikoni për mëngjes. T'i shikojmë se si janë bërë brenda. Shikoni. U zgjova tani.